Gazil si Transadriatic Pipeline ka nisur ndërtimin në Greqi për të vijuar më pas në Shqipëri e në Itali. Në ceremoninë mbajtur me rastin e nisjes së punimeve ka marrë pjesë edhe zëvendës kryeministri Niko Peleshi, si dhe ministri i Energjisë Damian Gjiknuri. Numri 2 i qeverisë shqiptare theksoi rëndësinë që ka ky projekt në zhvillimin ekonomik të Shqipërisë, por edhe në bashkëpunimin rajonal. TAP është një projekt madhor jo vetëm për Shqipërinë edhe rajonin ton, por edhe për të ardhmen e vetë Europës. Sigurimi i energjisë me çmime të përballueshme është një nga sfidat më të mëdha që BE-ja aktualisht përballet. Integrimi rajonal përmes korridoreve rrugore, gazsjellësve si dhe zgjerimi në sektorin e prodhimit mbetet në krye të agjendës sonë të përbashkët. Ajo që ne besojmë është se rritja e bashkëpunimit ekonomik në rajonin ton është themeli për zhvillimin e qëndrueshëm dhe paqen. Projekti TAP do të jetë afërsisht 878 km i gjatë, në Greqi do të kalojë rreth 550 km, në Shqipëri 215 km, në detin Adriatik 105 km dhe në Itali 8 km. Pika më e lartë do të jetë 1800 m mbi nivelin e detit në malet shqiptare, ndërsa pika më e ulët do të jetë 820 m në thellësi të ujrave të Adriatikut. Seksioni detar i gazsjellësit do të nisë në afërsitë të qytetit të Fierit dhe do të kalojë nëpër detin Adriatik për të lidhur më pas me rrjetin italian të transportit të gazit në Italinë e Jugut.